ku jemi, mirë mëngjes edhe një herë tjetër, jemi me zonjën Vjollca për të bërë gjërat e mira të ditës së sotme për ta mbyllur si duhet javën. Mirë mëngjes zonja Vjollca. Mirë mëngjes. Ju përshëndesim të gjithëve. Mirë se erdhët në misionin tonë. Dhe siç e shikoni në tavolinë kemi vënë miell. Çfarë mielli do thonë ju? Kemi miell thekre dhe miell integral, miell gruri. Pra, do të bëjmë ju mund ta bëni një bukë të vetme. Unë mendova që ta sjell në bukëza të vogla, në simite të vogla. Sepse ashtu edhe nuk na mbeten shumë kohë, është më ekonomike. Më e lehtë për të. Dhe kontrollon se sa ha, mjafton që të marrësh një nga ato kulaçe të ndash për gjysmë ose një të plot. Sa kur del e mirë buka, ashtu e ngrot, i hyn. Edhe s'del më. Kjo që thot Katerina është shumë e vërtet dhe mua më ndodh pak si shpesh. Më mirë kur tjetë kulaqë dhe thua, okej, e hëngre racionin. Nuk do bëjmë një sasit madhe, do bëjmë një gjysëm kile, ju pastaj, këto i shumë zoni, dhe i reguloni si pas preferencave tuaja. Preferencave dhe kërkesave që keni në familje. Mund të bëni bukën dhe për sot dhe për nesër. Dikush ka ato enot e bukës që janë, si me thonë, makinerit e më dhaj, që e fillon dhe mbaron procesin aty s'ke nevoj për asgjë. Dikush tjetër mund të ketë një robot, si që ne kemi këtu dhe mund të gatuem një robot. Dikush tjetër nuk i ka këto, ka vetëm robotin që i ka bërë në natyrë dhe i punon me duar. Është më se e thjeshtë. Vetëm se duhet pak kohë, dy herë, më shumë. Jo, procesit që ne duhet ta lëmë brumin për të fermentuar, për të bymyer, për të rritur atë. Nëse ne bëjmë një kulaç të vogël, do ta lëmë atë derisa ai të dy fishohet. Po fillimisht e bëjmë njerë si brumë, e lëmë, e mbulojmë minimalisht 15-20 minuta, mirë është edhe 30 minuta, dhe më pas e marrim e punojmë shumë fare pak, e ndajmë në kulaçe dhe përsëri e lëmë të mbuluar. Kjo është koha që i duhet farës, do më thënë majës e birës, që të fermentohet, në miell dhe të rrisi dhe të rregulloj. Dhe volumin e saj dhe të bëhet brumi si duhet. Dhe t'japi dhe shije bukës. Tani, këtu nuk është nevoja që ta masim, vetëm do të heqim nga kjo pako, do të heqim 100 gram. Se mund ta bëni bukë integrale që ne bëjmë edhe me miell thekre dhe me miell integral. Nuk është miell kështu i butë, por mund ta bëjmë. Kush nuk ka njërën prej këtyre, mirë është që t'i blenit i keni në dollap. Atëherë bëjmë miell thekre, mund të vendosni edhe 100 gram miell gruri. Miell të zakonshëm që ne kemi në shtëpi. Të dy paketimet që po shihni edhe ju që ne kemi në tryezën tonë, me të cilat do të bëjmë sot këto simitet e vogla të shishme, do të bëhen me miellin dieta. Janë dy versionet. Pra integrali, ai që po përdorim është edhe versioni tjetër, më falë zonja Vjollca, që ta tregojmë miell thekre. Pra, dua që ta kemi të fiksuar në mendjen tuaj se cili është produkti, të dyja të punuara dhe të bluara pra në mulli guri, gjë që e bën akoma dhe më të veçantë. Kjo është shumë e rëndësishme. Nuk është i butë, është pak si ashpër. E hedhim këtu tani. Ja, se e këthejmë. Ska problem, se na duhet qik miell në tavolin. Në regull. Ta këthim në paketim. Po. Se tani do marrë 100 gram nga miell integral. Ja, po është. Dhe që ta plotsoj, në gjysëm kilogram miell. Për gjysëm kilogram miell, do të hedhim 350 ml ujë. Në regull. Ujë të bakët, kështu që tek njëra nga ato nga ato broket? Po. Sa të bëja dhe njëherë 300? 350 ml ujë. Ujë, i vakët. U bënë gjysëm kile miell. Do të hedh pak sheqer, edhe mund mos të hidhni nëse ju keni një kohë më të gjatë në dispozicion. Dhe pak kripë. Një lugë gjelle maja. I trazoj këto gjitha së bashku këtu.
hap një gropus në mes. Beso dhe kontrolo. Po, po. 350 ml. Ja dhe uj. Dhe mbaroj marifeti, kaq ishte. Vetëm kaq. Kaq. U sa mirë. Tani, o me duar, që do më duhe një kohë pak me gjatë. Ta kaloj edhe një çik në përduar, ne, po ja, tani e bëjmë kështu. E bëjmë një pjesë të punës. Po, me robot. Një çik miell pra. Në rregull. Mund të lëftë miell, miell i zakonshëm. Ja, pak fare të tavolin. Mirë, mund të shohim grafikën atëherë së bashku, teksa ne përgatisim brumin me miellin dieta. Kombinimin e të dyjave, edhe integral, edhe thekre. Miell biologjik, pra i bluar në mulli guri. Atëherë, çfarë na duhet për recetën e ditës së sotme, për këto bukëza me miell thekre dhe kombinimin me integralin? 100 gram miell thekre, 100 gram miell gruri integral. 320-350 ml ujë. Kripë dhe një lugë çaji sheqer. 10 gram maja birre. Dhe fara lule dielli. Ah, e kam kthyer më anash, atëherë ju duhet kështu që ta shihni mirë e mirë produktin. Dhe sa të mira do të dalin, merrni me mend. Buka e bërë ashtu në shtëpi, e ngrohtë, me produktin e duhur, gjithmonë ka më shumë shije. Mjafton ta shoqëroni me djath të bardhë dhe mbaron. E gjitha ajo shija e mirë që mund të marrësh nga buka. Ne ham bukën e ngrohtë, po faktikisht buka mund të hahet e ngrohtë e thekur, po jo sa del nga furra. Jo, po është ajo aroma që të josh edhe të hapureksin. Edhe ajo korja ku të kërcet në gojë, shumë e shishme. Ka faj njëri u i shkret? Ska faj. Ne do të bëjmë me fare, zonja Vjollca, do me thënë. Mund të hedhësh fare, shumë mirë. Mund të hedhësh fare të duash ti. Po. Mund të hedhësh edhe fara qia, mund të hedhësh... Ky lloj milli është pak në gjitës, por nuk keni pse shqetësoheni fare. Dhe del s'mund të them brumi më i ngjeshur, po nga që ngjitet, ju duket juve sikur është më i ngjeshur. Ja. E tani do ta punojmë me duar. Shumë pak. Me pak miell ajo të ndihmon që më pas të ta punosh më lehtë. Perfekt. Marrim enën që nuk na duhet më. Dhe ta shtymë këti? Po. Ja. Nuk du ta fusë këtë mjeli në brumë, vetëm pak sa ta lyrej nga jashtë. Edhe kur ti bëj ato toptat, për sëri do t'i lyrej, ti jenë të vetëm të lyrej. Këtë nuk ta fusim në brumë, se ndo një zonjë mund të thotë që jo, së mbetet mjeli këtu. E di unë këtë, po. Ja. Është duke si ngjeshur, e në fakt vetëm 5 minuta. Tani e hapim. Këtu dizajna Vjollca, ke ndonjë gjë tjetër? Ku? Tu, te këtë tavë? Tani që të duhet, se të kam në në që prira hapë, mos falë. Ja ta shohë një qikë që të fsheur, azi. Tani, e zumë brumin këshu, më jep një tasë, moti. Direkt. Tasë të madhë? Po. Si kë? E vendosim brumin këtu. Mund t'i bëjmë një prerje për ta kuptuar se sa ka ardhur në momentin që do të dyfishohet. Ja. Këto prerje tani janë të prera dhe nuk duket. Kur brumi të vi, këto hapet këtu dhe ne e shohim që vërtet brumi ka ardhur. Ajo në ndimon të ta kuptojmë? E mbulojmë dhe duhet të rinë në një temperaturë, si me thënë dhome, ku temperaturat mos jetë më e vogël se 25 gradë. Kuptova. Që ta rinë fermentimi të bëhet,
duhet jetë kjo temperaturë, 25 gradë, e lëmë të mbuluar për 20-30 minuta. Më pas, e nxjerrim, do më në kjo është e mbuluar, unë po të regoj si proces qarë do bëjmë. E nxjerrim, e punojmë shumë pak, gjithmonë, sepse ky mielli sikur largohet, gjithmonë duke pudrosur me miell që mos na ngjitet në përduar, dhe e ndajmë në racione. Nësa, këtu mund të dalin 9, 8, 8, 8 fare mund të dalin, se më varet nga madhësia, ose mund të vendosni të lini vetëm një buk të plot, vetme. Po. E lyeni përsëri pak me miell dhe si që kam bërë unë këtë procesin, e kam bërë, në basi ka kaluar ardhja e brumit, unë shikoj që i kam bërë bukëzat këtu. Tani, janë të lyera me miell dhe filloj, prit. Do të lë një bukë? Mirë, bëjmë një bukë, si duash. Ha? Po, pse jo, okay. E mirë del edhe, ashtu e bukur del. Po, ma dje, mirë shumë del, është e vërtet. Vetëm që kur e presim, na thajt që. Japim bukës formën që dëshironi ju. Mund ta bëni si frangjoll. Të tillë. Po, shumë mirë dhe kështu. Se do vije, nuk do rri kështu. Po. Do shtohet. Po. Ose mund ta hapni dhe bëni një si palosur. Ka shumë forma. E lëm këtë në një tepsi, mjep një tepsi. Marë, tani, vetëm një sekund. Se i ke diku tjetër, zonja Vjollca. A të t'jap një nga këto të gjamin, apo të shkoj të marë tepsi? Po, jo mi gjami, mjep një, unë po bëj vetëm për... Ja, po e marë, tani. Jam ja këtu gjami, ja ku e ke. Ha, nuk e po, mundu kësë kur e dua nga të tjera. Jo, nuk të lëgën të tjetë, dhe të punë. Jo, jo, për që, po vënoj. Po. E vendosim këtu. E mbulojmë dhe tani, në basi e mbuluar, kjo do fryet edhe lartë edhe poshtë, po gjithmonë e lyrë me miellë, e mbuluar. Tani kemi ardhur ke momenti që ne do t'i bëjmë disa dekorime bukës. Po, ja këtë ta mbulojmë. Ja, po e mbulojmë. Rri këtu ti. Mire, mire. Me dy produktet që kemi në tryez, me to do t'i bëjmë bukëzat për ditën e sotme, recetën e sotme, ashtu si që po e ndishtë edhe procesin nga dieta, e cila sjell edhe miellin e mistrit, po sjell edhe miell thekre dhe miell integral, të shkëlqyera gjithë një, produkte 100% shqiptare, dhe me të cilat gjithmonë do t'keni sukses në recetat që do të zgjidhni të gatuani. Dhe këto bukë janë bukë dietike? Pa tjetër. Për ata që mbajnë dietë, janë bukë shumë të mira. Tani, mirë dhe ishte këto, të kishin ndëjtur akoma dhe më shumë që të vinin, a? I heqim. Dhe unë do t'i bëj presë vetëm kështu, prapë duhet miellë. Hajtë bëj presë kështu. Do bëjmë dhe një prerje që ato kur të piqen krijojnë ato si formë. Po. Bukur. Ja, kaq këtu. Mund t'i japësh formën që dëshiron. Po. Pak. Edhe mbas këtij procesi, përsëri duhet lënë që të vijë buka. Në rregull. Që të dalin tamam të mira. Mund të shohim grafikën ndërkone? Po, e shohim. E rikujtojmë edhe një herë tjetër se si po i bëjmë bukëzat tona? Ja, ku e kemi në ekran grafikën. Bukëza me miell thekre janë ato që po përgatisim sot, me miellin dieta, 100 gram miell thekre, 100 gram miell gruri integral, më pas shtuam 320 deri në 350 ml ujë i vakët, kripë, dhe një lugë çaj sheqer. Na duhen gjithashtu për përgatitjen e bukëzave 10 gram maja birre dhe për dekor më pas zgjidhni ju, ne kemi zgjedhur fara lule dielli. Pak ujë, pak vaj kam bërë. I lyem me pak ujë dhe pak vaj, është përzirja.
që të hedh farat. Dhe do dalin shumë të shishme, do t'i provojmë në vijim, do shta do t'na dal koha të shohim. Kanë nga to bukët që do bëmehen shumë, a? Ose kjo është kekë, në duke që ajo nuk formohet shumë. Pra ndaj quem duket edhe dietik si produkt. Po, keni parë ju ato bukët e thekrës janë si të ngjeshura, të zeza, që janë me miell integral që thoni ju, kami se nuk hajt, ato janë më të shëndetshmet. Tani, mirë ishte që ne këto t'i linim edhe pak të vinin. Pikërisht pas prerjes. Po, po, do t'i vendosim në furë, t'i pjekim se nuk kemi më kohë. Kjo ishte. Marim. Bukë shumë shëndetshme. Buka sa me e zezë tjetë, aq me shëndetshme është. Dhe në furë. Dhe përfundojnë këtu. Shumë të leta për të bërë, vërtet të leta, nëse keni madje dhe robotin e kuzhinës në shtëpin tuaj, produktet të ndryshme që ju ndihmojnë në shtëpi, do të bëni për pak minuta, për 15 minuta, aqë sa e bëm edhe ne. Nëse shtoni dhe mjellin djeta, jeni të garantuar që djetë e mirë. 5 minuta, sa ato minuta aqët e tjera, vetë një orë gati, po një orë mirë, edhe një orë gjysë që të vitë tamam, tamam, e më pas, nga ky moment që unë i kam zjerë bukët këtu, duhet paj para prerjes, kuptohet, këto bukët kanë detur 35 minuta, një orë gjysë duhet rinë. Një orë gjysë? Bas një orë gjysë, vendohë se piqe, dhe ka arritur, e rëndësishme nuk është se dole u fry, është procesi i fermentimit të bukës. Po. Aji është një proces kimik që ndodhë, që duhet të ndodhë të marrë kohën e vetë. Ju që jeni në shtëpi, keni kohën në dispozicion dhe bëni. Ne s'kemi shumë kohë, këto janë minuta tona. Jemi live, ora është në 9:19 minuta, kemi mbritur në fund të pjesës së parë, me miellin dieta në tryez, do të mbyllim edhe këtë pjesë. Në pjesën e dytë kemi punë përsëri me miellin dieta, po me miellin e misrit. Shumë mirë. Po është gatim këtu në tigan. Perfekt. Jo buk. Jo buk, tani jo, e mbyllim me bukën, bukën do të shoqërojmë. Ikim shpejt atëherë tek Bisi TV, të shohim ofertat, shohim publicitetin dhe më pas rikthehemi të ndjekim recetën e dytë nga zonja Vjollca.